Edhe pse sektori ndërtimit ka shfaqur një rritje të pazakont, pavarësisht pandemisë apo inflacionit të lartë, në muajin korrik të këtij viti duket se ndërtuesit po përballen me pesimizëm. Gjatë vitit 2020, kur ishte kulmi pandemisë, ndërtimi dhe pasuritë e paluajtshme udhëhoqën ekonominë, duke bërë që rënja të ishte vetëm 3.5% nga 8% që prisnin institucionet ndërkombëtare. Tendenca vijoi edhe në vitin 2021 me ritme më të shpejta se gjallërimi i ekonomisë pas pandemisë. Ndërtimi u rrit me gati 20% në 2021 dhe pasuritë e paluajtshme me gati 9%. Edhe në tremujorin e parë të këtij viti, ndërtimi pati një shtim me 25.5% nga rreth 6% e gjithë ekonomisë. Edhe në pjesën e parë të 2022-shit, pavarësisht se inflacioni i lartë që ka arritur aktualisht në 7.5%, dëmtoi konsumin, sërish ndërtuesit shfaqeshin optimist në vrojtimet e besimit të Bankës së Shqipërisë, por optimizmi i tyre është kthyer në pesimizëm për herë të parë në muajin korrik, raporton revista Monitor. Muajt e fundit, kostot e ndërtimit po rriten me shpejtësi për shkak të shtrëngtimit të materialeve të ndërtimit, por edhe mungesës së fuqisë punëtore si rrjedhoje e emigracionit. Çmimet e apartamenteve janë rritur me shpejtësi vitet e fundit. Sipas Bankës së Shqipërisë, krahasuar me vitin 2013, çmimet e pasurive të paluajtshme në rang vendi janë rritur me pothuajse 58%, ndërsa viti 2021 shënoi rekordin e lejeve të ndërtimit të dhëna në kryeqytet, që pas viteve 90. Viti 2022 duket se do të sjellë një tjetër rekord, duke sinjalizuar beton të mëtejshëm në Tiranën tashmë të mbi ngarkuar. Instat raportoi se sipërfaqja e lejeve të ndërtimit të dhëna në kryeqytet ishte 800.000 metra katror, duke u dyfisuar në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë.